Shëndetje të gjithëve, shkëlqësia juaj Zoti Kapiti, shkëlqësia juaj Zoti Qirko, Zoti Talat Plana, dhe përfaqësues të forumit të shoqatave shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar. I gjithë komuniteti është kënaqësi që jam këtu në mesin tuaj të festojmë ditën e pavarësisë. Është një ditë kur ne përkujtojmë të gjithë ata që sakrifikuan që ne të festojmë këtë ditë të shënuar për shtetin tonë. Gjithashtu, shfrytëzoj këtë rast që të falenderoj të gjitha shoqatat shqiptare në Mbretërinë e Bashkuar, si dhe kudo në botë, për kontributin e tyre që japin për të ruajtur identitetin, gjuhën tonë dhe kulturën tonë. Ju uroj të gjithëve ditën e pavarësisë, gëzuar dhe ju uroj një ditë të mrekullueshme. Faleminderit.